çmimet që janë rritur, pra çmimet e larta ndërkombëtare të ushqimit dhe të energjisë, kushte më të shtrënguara globale të financimit, të cilat ka të ngjarë të vazhdojnë si të tilla dhe një ngadalësim ekonomik në Europë. Politikat kujdesshme dhe vigjilenca janë të nevojshme në mënyrë që të frenohen rrisqet në rritje dhe që të ruhet sa të mundet momenti pozitiv në ekonomi. Fiscal consolidation, underpinned by a sound medium-term revenue strategy, is vital for rebuilding room for policy maneuver and reducing demand pressure. We recommend the government to aim for at least a zero primary balance in 2023. This is actually, the minister just confirmed this is what they plan to do in 2023, which means hitting the requirement of the organic budget law 1 year ahead of time. And also for 2024, we recommended the government to stay on consolidation path to reach a primary surplus of 1.5% of GDP. We also urge the government to finalize and implement the medium-term revenue strategy without further delay. Fiscal support should be targeted to the vulnerable and be temporary. Strengthening the efficiency and credibility of public finances remaining crucial for preserving market confidence and mitigate higher borrowing costs for the government. Konsolidimi financiar, konsolidimi fiskal i mbështetur nga një strategji e shëndetshme afatmesme të ardhurash është jetik për të rindërtuar hapësirën për manovrimin, për politikat e manovrimit, pra, dhe gjithashtu edhe për të ulur trysninë e kërkesës. Ne rekomandojmë që qeveria të synojë të paktën për 2023 të ketë një bilanc primar në zero, diçka që dhe ministria e konfirmoi në fjalën e saj, duke përmbusur kushtin e buxhetit dhe të synoj të vazhdoj konsolidimin duke vijuar në 2024 me një bilanc primar pozitiv me 1.5% të PPP-s. Gjithashtu ne i bëjmë thirrje qeverisë që të finalizojë të zbatojë pa vonesë strategjinë afatmesme të ardhurave. Mbështetja fiskale duhet të jetë e shënjestruar ndaj kategorive në nevojë dhe të jetë e përkohshme. Forcimi i efikasitetit dhe besueshmërisë së financave publike mbetet thelbësor për të ruajtur besimin në treg dhe për të zbutur kostot e larta të huamarrjes. In terms of monetary policy, we support the monetary policy normalization undertaken by the Central Bank of Albania. Monetary policy should continue to raise interest rate while remain nimble and data-driven. Sa i përket politikës monetare, ne aktualisht jemi dakord dhe miratojmë normalizimin e politikës monetare që ka ndërmarrë Banka e Shqipërisë dhe po kështu në bazë të politike monetare do të vazhdojnë të rriten normat e interesit, ndërkohë që sistemi mbetet elastik dhe i mbështetur në të dhëna. The banking system has weathered consecutive shocks relatively well, supported by the Bank of Albania's ongoing efforts to strengthen regulation and supervision. However, the full impact of the shocks may only become visible on bank balance sheet over time, and the banks are vulnerable to credit, interest rate, and exchange rate shocks. In addition, the presence of banks with significant shareholding by individuals and non-financial groups raises the risk of capital shortfalls, related party transaction and large exposures. So we call for enhanced vigilance, which is vital to safeguard financial stability as monetary condition tightens and the landscape of the financial system continues to change. Sistemi bankar po kështu është përballur relativisht mirë me goditje të njëpasnjëshme dhe është mirë mbështetur nga përpjekjet e vazhdueshme të Bankës së Shqipërisë për të forcuar rregullimin dhe mbikëqyrjen. Megjithatë, ndikimi i plotë i këtyre goditjeve mund të kërkojë kohë që të shfaqet në bilancet bankare dhe kjo mund bëhet pra vetëm duke kaluar koha dhe bankat po kështu janë edhe të ekspozuara dhe të ndjeshme ndaj kreditimit, ndaj normave të interesit, gjithashtu edhe rreziqeve që lidhen me kursin e këmbimit.
Përveç kësaj, prania e bankave me aksionet konsiderueshme të zotëruara nga aksioner individual, gjithashtu edhe nga grupe jo financiare, në fakt rrit rrezikun e mungesave në kapital e transaksioneve midis palëve të ndërlidhura, e gjithashtu edhe një ekspozimi shumë të lartë. Për këtë arsye, ne bëjmë thirrje për një vigjilencë të shtuar që është jetike për të ruajtur stabilitetin financiar, ndërkohë që kushtet monetare shtrëngohen dhe konfigurimi i sistemit financiar vijon të ndryshojë. Even as Albania grapples with pressing short-term challenges, the authority need to step up their efforts on structural reforms to lift Albania's potential for sustainable and inclusive growth. Edhe pse Shqipëria vijon të përballet me sfida të ngutshme, afat shkurtra, autoritetet duhet të shtojnë përpjekjet e tyre sa u takon reformave strukturore në mënyrë që të nglojnë potencialin e Shqipërisë për të pasur një rritje të qëndrueshme gjithëpërfshirëse. So based on these preliminary findings, we'll return to Washington and prepare our staff report to the IMF Executive Board for discussion and a decision in early December. And this report will be published shortly after our board meeting. Thank you. Pra, bazuar në këto gjetje, ne do të kthehemi në Washington, do të përgatisim raportin, do t'ja paraqesim bordit ekzekutiv të FMN-së për të marrë një vendim nga muaji dhjetor, fillim muajit dhjetor, dhe më pas kësaj do të kemi një votim të raportit. Faleminderit. Atëherë faleminderit, guvernator, faleminderit zonja Sun, ka as për pyetje. Perioda lata 2024, ju lutem kam dy pyetje, një për përfaqësuesen e FMN-së dhe një për ministrin e Financave. Së pari po e lidhet me përfaqësuesen e FMN-së, duke qenë se është diskutuar shumë në lidhje me amnistinë fiskale. Ju, si Fondi Monetar Ndërkombëtar, keni qenë shpesh kundër amnistisë fiskale, por cilat janë shqetësimet tuaja konkrete në lidhje me amnistinë fiskale? Dhe pyetja e dytë në lidhje me Ministrinë e Financave. Buxheti 2023, çfarë parashikon dhe a do të ketë rritje pagash për sektor të tjerë, duke qenë se ne jemi në një situatë krize për shkak të luftë në Ukrainë. Faleminderit. All right, I'll take the fiscal amnesty question first. We review the proposed tax amnesty law that was released for public consultation in June or July. So, and also we provide our comments and the concerns to the government. So just to answer your question, what specific concerns we have? First concern is the draft law. We think the draft law will likely damage tax morale. The amnesty, in our view, can be considered as a get-out-of-jail-free card for large tax evaders because it involves a substantial forgiveness of tax. This is in addition to a full waiver and of interest and penalties, and also granting of effective immunity from criminal prosecutions and further scrutiny. So this, will have long-term impact on legitimate taxpayers. If they, because they pay tax on time, but they have to pay regular tax at the tax rate. But for people under tax amnesty, in the proposed law, they will benefit a lot in terms of tax forgiveness. So that's the damage on the tax moral. That's the first concern we have. And we have, we think the government should consider changing the tax amnesty to a voluntary disclosure program. The two differences here, countries implement a voluntary disclosure program because this does not waive tax liabilities. The other concern we have is even for voluntary disclosure program to be successfully implemented, countries need to meet two prior conditions to have a successful voluntary disclosure program. Actually, for the two conditions are these two. One is a sufficiently modern tax administration that is well equipped with robust information powers and adequate audit and enforcement tools. And this competence has been demonstrated to the public to ensure there's a credible threat of detection. So basically what that means this needs to be in place to give confidence that tax evaders
who do not come forward will be pursued and punished, and there's unlikely to be another voluntary disclosure program. So this will be the last call. So this is the first precondition for a successful voluntary disclosure program. Second precondition is to have an effective AML-CFT framework that is able to mitigate risk associated with a voluntary disclosure program. So many countries around the world, many emerging market and low-income countries, we have just recently issued a study on this. They do not meet the precondition for implementing a successful voluntary disclosure program. In the case of Albania, we have to acknowledge the GDT has made significant progress over years with IMF-TA support. But however, its audit and investigation capacity is still weak. Its collection enforcement performance is still poor, with many audit assessments going uncollected. And it has insufficient automatic access to third-party data, particularly financial account information. And on the second precondition, Albania still has strategic AML-CFT deficiencies. So that summarized, we don't think Albania has those two preconditions ready to successfully implement a voluntary disclosure program. Thank you. Atëherë, në lidhje me pyetjen për buxhetin, Ministria e Financave dhe Ekonomisë a do bërë përkthimin. Okay. Atëherë, mikrofoni po patjetër. Ne kemi marrë lërë me na çoj të lutem. Okay. Pra, ideja është që ne e kemi marrë, pra e kemi rishikuar ligjin që kur doli për konsultim publik në muajin qershor, në muajin Korrik, pra, që në këtë periudhë, dhe natyrisht që kemi paraqitur komente dhe shqetësimet tona qeverisë shqiptare. Së pari, ligji për amnistinë, pra amnistia mund të konsiderohet si, pra projektligji mund të konsiderohet si një dëmtim për moralin tatimor, në kuptimin që mund të konsiderohet si një kartë për të dalë nga detyrimi i pagesës së të gjitha detyrimeve tatimore dhe për të ndihmuar apo për të favorizuar evazorët, duke qenë se përfshin një falje të konsiderueshme të atyre të cilët përveç këtyre kanë gjithashtu edhe një heqje komplet të interesave dhe të penaliteteve, të cilat mund të japin imunitet efektiv nga ndjekja penale, më falni. Gjithashtu edhe nga kontrolli i përhershëm i ligjit ose kontrolli konstant që ligji mund t'ju bëjë këtyre personave. Gjithashtu edhe fondeve të tyre. Qeveria duhet të ndryshojë ligjin e amnistisë në një program të deklarimit vullnetar. Por që ta bëj këtë gjë, një program të deklarimit vullnetar duhet ta konsideroj këtë program vetëm kur të ketë mbushur disa parakushte për një gjë të tillë, që do të thotë një sistem mjaftueshëm modern të administratës tatimore, që do të jetë i pajisur me informacion, me kompetenca të fuqishme për marrjen e informacionit, po kështu edhe me një sistem mjaft të përshtatshëm për zbatimin. Gjithashtu edhe në këtë pikë pra duhet ketë edhe kompetenca të cilat janë të dëshmuara për publikun, për të siguruar që ka një aftësi të besueshme për zbulimin, pra administrata tatimore. Natyrisht nevojat për të pasur një të tillë pra sistem dhe për t'i dhënë konfidencë, besim publikut është që të kuptohet që ata evazorë fiskal të cilët nuk, si thua, nuk deklarojnë, ata do të ndiqen dhe do të penalizohen për një gjë të tillë. Natyrisht është edhe një tjetër kusht i cili është kuadri i kundër pastrimit parave dhe financimit të terrorizmit, dhe ky është një kuadër i cili duhet jetë i fortë në vend, ndërkohë që është shumë e rëndësishme të thuhet që përveç kësaj edhe sistemi i DPT-s, i cili natyrisht është zhvilluar me bashkëpunimin e FMN-së,
me kalimin e viteve, fal ndihmës teknike, duhet të ketë akoma më tepër, duhet eci akoma më tepër, sepse normalisht duhet të forcoj kapacitetet e veta, jo vetëm kontrollit tatimor, por edhe trajtimit të mangësive, të cilat mund të qëndën kontrollin tatimor, ndërkohë që aktualisht ky nuk është në këtë nivel, pra ka goxha probleme në momentin e kontrolleve tatimore në mbledhjen e të ardhurave, por gjithashtu edhe në marrjen e informacioneve në sistem nga palët e treta dhe në aksesi në këtë sistem. Por më tepër, siç e përmenda, edhe në studimet që janë bërë në tregje në zhvillim dhe në vendet që janë në zhvillim e sipër, është e vështirë që këto kushte të përmbushen për të aplikuar një program të tillë të vetë deklarimit vullnetar, i cili kërkon të tilla kushte, përveç edhe kuadrit për pastrimin e parave, gjithashtu edhe kundër financimit të terrorizmit.